Transporte este trem e o privilégio. Transporte este trem e o privilégio. Que no caso transporte público. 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 Da sur, qytetarët pranishëm që jini këtë tupim. Në emër të organizatorëve të kësaj proteste, po bëj një hyrje shumë shkurtër. Ne kemi ndjekur me shqetësim gjithë debatin që bëhet për transportin publik në gjithë muajin e fundit, por veçanërisht në muajin e fundit këto ngjarje janë intensifikuar së tepërmi. Kujtojmë këtu dy greva që ka bërë sindikata e transportit, e para një orë dhe e dyta rreth 4-5 orë, dhe vetëm tje morëm vesh që kanë shpallur dhe një grevë 24 orëshe ditën e nesërme. Dhe kemi përgatitur dhe një peticion cilët shumë qytetare kanë firmosur. Në këtë peticion që modestisht do ja paraqesim ministrisë pak më vonë, kemi shkruar disa pika që janë tetësore për ne në këtë çështje. E para që ne kërkojmë është që të mos rritet çmimi i biletës. E dyta, ne kërkojmë që për shumë kategorinë nevojë ky transport të bëhet falas, të papunët, pjestarët e familjeve në nevojë, studentët, të gjithë duhet ta përfitojnë këtë shërbim falas. E treta, ne kërkojmë cilësi të shërbimit. E katërta, kërkojmë të bëhen transparente kostot. E pesta, të eliminohet informaliteti në këtë shërbim. Dhe fundit, dhe jo më pak e rëndësishme që ne kemi shkruar në këtë peticion, kërkojmë të përmirësohen kushtet e punës të punëtorëve të këtij shërbimi. Gjendja e publikës në vendin tonë mund të dallohet kur hyjmë edhe shohim gjendjen e transportit publik në këtë qytet. Ky nuk është transport publik, ku deri më sot detyrohemi të marrim vërtetim paaftësie ose vërtetim veterani, edhe kur nuk jemi tillë. Nga që nuk kemi edhe nuk mundet të përballojmë pagesën prej 30 lekësh biletës. Publiki është e gjithëve, por pesha ekonomike e 30 lekshes na përjashton një pjesë të madhe tonën nga publiki e gjithëve në përmjet tyre kategorive sociale specifike. Ky nuk është transport publik, ku kompani që e menagjojnë japin urdhër që të mos njëhen librezat e shtetit edhe qytetarve me përgjigjen gjinse të arsyeshme, janë privat, nuk ta njohë librezën. Ky nuk është transport publik, kur ta punët edhe pse pas një lloj të ardhurash private, edhe në kërkim në ditje të punës, u kërkohet përsëri të paguajnë për i transport, edhe prapë mungesë këtyre të ardhurave private. Ky nuk është transport publik, ku familje që marrin një ndihmë ekonomike të turpshme nga shteti, u duhet përsëri të paguajnë për atë që duhet ishte në shërbim tyre, për atë që duhet ishte të përbashkët edhe në shërbim të gjithë ti qytetit. Ky nuk është transport publik, kur familjarët dhe qytetarët që marrin pagesa qeshararake në këtë qytet, detyrohen përsëri të paguajnë për transportin publik, që duhet ta kishin shërbime dhe duhet ta kishin si drejtë tyre. Po ju ashtoj gjithve si pyetje. Transporti i vërtet publik i një qyteti vallë, a nuk do t'ishte falas për papunët? A nuk do t'ishte falas për familjet me ndihmë që marrin ndihmë ekonomike? A nuk do t'ishte falas për punuar, për punësuarit që marrin paga minimale? Publiki ekziston që edhe përjashtuarit e një ekonomie plot në probleme, edhe përjashtuarit e një qyteti a shteti, të marrin të drejtat edhe shërbimet e një qyteti e shoqërie. Publiki ekziston pikrisht për të përjashtuarit, se ata që kanë mundësi të paguajnë direkt shërbimin, nuk kanë nevojë as për transport publik. Ata kërkojnë rrugë, kërkojnë për infrastrukturë, se kanë makina private. Ata publiki ekziston pikrisht për ata që nuk mundën të kenë këto privilegje që t'i siguroj një pagë e mirë edhe të privilegje që vetëm një grupi caktuar i shoqërisë i ka. Kjo tani tingulla si ndarje shumë radikale në shoqëri, kur ajo që duhet ishte publike, qenë ka për ata që vetëm kanë aftësi për ta paguar, edhe jo për ata që nuk kanë mundësi të paguajnë, edhe ata cilët kanë më shumë nevojë se gjithë pjesa tjetër e shoqërisë për i transport publik cilësor edhe të lirë. Shumë faleminderit. Po, tentonin të llogarisin pak shpejtësinë me cilën lëvizin autobusat nga njëri stacion në tjetrin, edhe na rezultoi një
një shpejtësire e 12 km në orë. Po kjo është shpejtësia me cilin ecin gomajrët. Pra, transporti publik krye qytetas ecën me shpejtësi paraurbane, me ato kafshëve të transportit. A nuk kemi mësuar ne gjithë të kohë na e shesin këtë idenë që në momentin që cila do ndërmarje jepet me koncesion firmave private, i rritet eficienca e përjedhoj edhe performanca. Pa mund flasim sot për eficiencë në transportin publik në i moment që ky transport nuk të ofron as shpejtësi, as lehtësi në lëvizje. A që vëtepër në i kohë kur qyteti vetë sta imponon ritmin intensiv nga puna në shtëpi, nga shtëpia në shkollet të tjerë. Po a mund flasim sot për transport eficient në i moment kur jemi detyruar të presim 15-20 minuta në për stacion e autobusi dhe pastaj të gjeshemi si sardele në për ca autobus të të imbushur, në autobus të pajrosur, të papasë, shpesh edhe të pasigur. Vetëm e vetëm që mos presim një 15 minut shtjetër për autobus në radhës. Pa arruar këtu edhe për flasjet me faturina se të shkretët në të kushtet që papunojnë herë me rogë dhe herë pa rogë dhe herë shvatur nga gjobat. Edhe pa arruar këtu të përtitura dhe kontrolorëve, pa arruar qëndrimet e zgjatura në për stacione autobuzi pasi pronarët nuk i lën shoferët, largohen nga stacionet pa i të imbushur autobuzat. Dhe pa arruar këtu edhe ato reklamat e zhurmshme të vestishme në për ekranet e autobuzave, pasi pronarëve me demek nuk ju del fitimi nga biznesi autobuzave. Po, a nuk e bëjnë gjitha këtë gjëra, një mjetë të domosdoshëm të përditshme, stonë në një mangë të përditshëm. Po, kjo nuk është transport publik dhe prandaj ne jemi thirrur sot, jemi mbledhur këtu dhe me siguri do mbledhemi edhe nesër për të kërkuar të drejtën për një transport publik, për një transport lirë, për një transport cilësor. Ky nuk është transport publik! Ky nuk është transport publik! Nuk jeton në Shqipëri, unë nuk e kupton. Kushe merë ne në kjo bashkia sa? Nga kushe merë? A e merë nga ministri? Licencë. Atere pse ministria nuk e bën një blokat ati për të mos marë licencë? Kur ti nuk e shërbej qytetarit ta?